Bisogna mettere ogni tanto il target compatibile con quelle nuk che sono le nostre possibilità. Nuk kemi bërë ndryshime të mëdha, kemi marrë lojtarë që na kualifikuan dhe do të punojmë me këtë grup, po duhet verifikuar gjendje me mushajt, hysa i ka probleme familjare. Lila Brashi vin me vones, pasi do të zbresin sot në fush me ekipit e tyre respektive. Do të kisha marrë edhe Manaj, Rahmani, Rashicën e Latifin, por ka ndeshje decizive me shpresat. Miloti do tjetë me ne për ndeshjen e dytë kundër Luksemburgut. Lista aktuale është ajo me prafërta me të përfundimtare të Euro 2016. Do të shikojmë deri në fund sezonit si do të ecin lojtarët. Alban Meha nuk është grumbulluar, pasi ka luajtur vetëm pak minuta në fushatën kualifikuese dhe të tjerë kanë dhënë më shumë kontribut. Jam gjithmonë optimist si natyrë, shoh gjërat pozitive dhe nga ana jonë duhet këtë vullnet për të kaluar turin. Do të ishte diçka e jashtëzakonshme dhe për këtë duhet punojmë. E them që nga ky moment në të ardhmen, mendja ime është e fokusuar vetëm tek data 11 qershor, ndeshja e parë në Europian kundër Zvicrës.